Tirani sulmon mbrëm, Izraelin Kosova dënon sulmin i bashkohet aleatëve. Shënohet dita memoriale të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Të hënë njës përumi gratë pacja dhe siguria të organizuar nga presidentja e Kosovës. Zvarritën punimet në zgjerimin e magistrales Dolc-Gjakov, javën arshme nisim punime Kjev-Dolc. Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Në shënim të ditës së të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë, në këto qast është duke u ndriçuar ndërtesa e qeverisë me lulen anemon, simbolin që përfaqëson këtë ditë. Në një njoftim thuhet se qeveria e ka mbështetur fushatën Bëhu Zërim në përkrahjet të mbijetuarve të dhunës seksuale dhe luftim të stigmës që akoma mbizotron në shoqërinë tonë. Tani jemi me pamjet drejt për drejta, pra po e shohim ndërtesën e qeverisë së Kosovës, e cila pritet që të ndezën këto drita në shenjë të përkrahjes për këto viktima. Gjatë ditës të monumenti heroinat në Prishtinë, presidentja Vjosa Osmani ka bërë ndërimin e kuadër të aktiviteteve të ditës memoriale të mbijetuarve gjatë luftës së fundit në Kosovë. Nga ky vend, presidentja ka njoftuar se me 15 dhe 16 prill, Prishtina do të mirë pres personalitetet të ndryshme nga disa shtetet të botës në kuadër të forumit për gratë, paqen dhe sigurin. Ka marrë me vete dy të mbijetuarat e dhunës seksuale gjatë luftës së fundit. Nga monumenti heroinat, presidentja shtetit për pos nderimeve njoftoi se të hënën dhe të martën në Prishtinë do të organizohet sesioni dyti forumit për gratë, paqen dhe sigurin. Ajo tha se tema kryesore e këti forumit do tjetë edhe dhuna seksuale gjatë luftës. Il, këj forum është gërshetim i të kaluar son me të ardhmen. Prandaj, përveç trajtimit të pasojave të luftës, ndërtimit të sistemeve për të mbështetur të mbijetuarit, fuqizimin e rolit të grave në procesit e dialogut e shumë temat të tjera, në forum si vjet do trajtohet edhe tema e sigurisë klimatike, një nga shqetësimet kryesore anë mbam botës, për shkak pikrisht vajzat dhe grat janë grupi më i afektuar nga pasojat e dëmshme të ndryshimeve klimatike. Shefja e shtetit kujtoi rezistencën e gjithë atyre që u torturuan nga forcat serbe. Në këtë ditë ne ngrisim zërin për drejtësi për të gjitha viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë, por edhe në vende të tjera të botës. Drejtësia nuk do të jetë e plot derisa kriminalët nuk ballafaqohen me përgjegjësi për veprat e tyre. Presidentja Osmani ka kërkuar drejtësi për gjitha krimet që Serbia i ka bërë në Kosovë. Edhe kryeministri Albin Kurti bëri ndërime të monumenti heroinat për të shënuar ditën memoriale të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë. Kurti u zotua se do të dalin në mbështetje gjithmonë kësaj kategorie dhe do të kërkojnë drejtësi. Nga memoriali heroinat në Prishtinë, kryeministri Albin Kurti u zotua se institucionet e shtetit do t'i mbrojnë e mbështetin të gjithë të mbijetuarit e dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë. Në shënim të kësaj dite, memoriale, shefi qeverisë tha se kjo kategori ka paguar një çmim të lartë për lirinë e vendit. Gra e vajza, po dhe djem e burra, rreth 20.000 gjithsej, të cilët kanë paguar një çmim të lartë fizik, psikik, emocional, për shtetin e për lirin tonë. Andaj, si që bën thirje edhe vasfia e shyretja, ne nuk i harrojmë kur. Kryeministri bëri thirje për drejtësi. Institucionet do të mbështesin, por njëkohësisht edhe ne, jo vetëm si zyrtar, po si qytetar, si shoqëri, duhet që ta luftojmë vazhdimisht stigmatizimin dhe të bëjmë thirrje për drejtësi që natyrisht e ka në krye të përgjegjësisë prokurorinë e shtetit dhe gjyqësorin. Bashkë me kryeministrin Kurti, nderime para këtij memoriali bën edhe dy të mbijetuarat e dhunës seksuale gjatë luftës
Vasfije Krasniqi Gutman e shyrete Tahiri Sulejmani. Kujtimet për tmerrin që u ndodhi 25 vjet më parë të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë i kanë të freskta si sot. E në shënim të ditës memoriale të kësaj kategorie, të njëjtat kanë kërkuar drejtësi. Me këtë rast ju bë thirrje të gjithë qytetarëve që tu bashkohen kampanjës për të ngritur ndërgjegjësimin ndaj këtij krimi. Ju kisha lut, mos na harroni. Këto janë fjalët e shyrete Tahiri Sulejmani, e cila i mbijetoi dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë. Kujtimet e asaj dite, dy dekada gjysmë më parë, ajo i ka ende të freskta, por dhimbjet se ndalin që të kërkoj drejtësi për 20.000 qytetarë tjerë. 14 prilli është një dhimbje, jo veç për mu, për 20.000 gra e burra të Kosovës, më së shumti për Vasfijën, motrën Vasfije, po ajo i bashkallëzitëm kur tha se jam e fort, edhe unë besoj që është e fort. Teksa zëri Eduard Idridhen, Vasfije Krasniqi, kujton të meret që përjetoi prillin e 99-ës. 14 prilli është një ditë shumë e vështirë për mu, është një ditë e mërzitshme, por unë nuk dua që ta quaj dita e kurën e isha viktime dhunës seksuale, po të quatë se dita e forcës, se forcën që e kam, edhe që e kam arritë të thaj të bunë Kosovë, edhe të se fillon shëshnia Kosovës dhe se na shëfneve si viktima të dhunës seksuale, edhe dëshiroj që të na përkroni jo vetëm e 14 prill, po për çdo ditë. Drejtësi për Vasfijën, shyretën e të tjerët kërkuan edhe nga qendra kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës. E para kësaj qendre, Feride Rushiti kërkoi që të gjithë të bashkohen fushatës për ta dënuar këtë krim. Ne sot kemi fillu edhe me një fushat mediatike e cila ka për qëllim mi ftu gjithë se cilin për juve me dalë me një kampanjë në posirën e juaj ku ju mund të kërkojnë drejtësi për të mbijetuarit. Kjo kampanjë po fillon sot në nivel vendi, ndërsa do të përmbyllet me 19 qershor ditën botnore ose ditën e OKB-s për parandalimin e dhunës seksuale të luftës. Në shënim të kësaj dite, Vasfije Krasniqi për herë të parë do të shkojë në veri të Mitrovicës për të treguar historinë e saj e të shumë të mbijetuarve tjerë. Krerët e shtetit dhe liderët e partive politike kanë dënuar sulmet e Iranit kundër Izraelit një natë më herët. Presidentja Osmani e kryeministri Kurti u bashkuan aleatëve kundër këtij sulmi. Ambasadorja e Izraelit në Kosovë falendroi liderët kosovar për mbështetjen ndaj Izraelit. Pas sulmit të Iranit kundër Izraelit, kanë reaguar edhe krerët e shtetit dhe liderët e opozitës. E para e shtetit Vjosa Osmani deklaroi se Kosova u bashkohet aleatëve të saj kundër këtij sulmi. Ky përshkallëzim i madh po qon në paqëndrueshmëri të paprecedent në rajon dhe më gjerë, me jetë të pafajshme që mbajnë peshën e saj shkatruese. Përpjekjet për paqe duhet të mbizotrojnë, ka thënë Osmani. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka dënuar sulmin e Iranit kundër Izraelit, duke konsideruar këtë akt si të paprecedent që përbën rrezik për gjithë rajonin. Ai tha se tani më shumë se kur, bota duhet t'ia përparësi përfundimit të armiqësive dhe nxitjes së paqes së qëndrueshme, ka thënë Kurti. Nën kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxhaj tha se veprimet e sotme nga Irani kundër Izraelit përbën një sulm ndaj rendit demokratik dhe të bazuar në rregulla nga regjimi i Ajatullahut. Kosova qëndron me vendosmëri pranë popullit izraelit duke ofruar mbështetje për mbrojtjen e tyre kundër kërcënimeve të tilla iraniane, ka shkruar Hoxhaj. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradina, i tha se sulmi i mbrëmshëm është jo vetëm kundër Izraelit, por kundër vlerave të lirisë dhe demokracisë. Vlerat tona të përbashkëta sot cenohen seriozisht dhe Kosova duhet të rreshtohet pa asnjë mëdyshje me NATO-n, SBA-t dhe Izraelin në mbrojtje të lirisë. Qëndrojmë me Izraelin sepse ndajmë një të kaluar të dhimbshme dhe e dim se sa kushton liria,
andaj jemi me ata që e mbrojnë të njëjtën me çdo kusht, ka shkruar Haradinaj. Ndërko, ambasadorja e Izraelit në Kosovë, Tamara Ziv, se cilin veq e veq i ka falendëruar zyrtarët institucional dhe opozitën në Kosovë për mbështetjen e tyre pas sulmit nga Irani. Pas sulmit të Iranit kundër Izraelit, Ministria Jashtme ka thënë se është në komunikim të pandërprerë me ambasadën e Kosovës në Izrael. Ministria u ka bërë thirrje qytetarëve që të ndjekin dhe zbatojnë udhëzimet e sigurisë të bëra publike së fundmi nga autoritetet vendase ose të kontaktojnë në numrat e kontaktit të ambasadës. Zyrtarët izraelit thonë se vendi tyre do të përgjigjet për valjen e sulmeve iraniane të natës së kaluar, por deri më tani Tel Avivi nuk ka njoftuar se si mendon të përgjigjet, përderisa një pjesë e madhe e bashkësisë ndërkombëtare kërkon shtensionim të situatës. Sulmi masiv i natës së kaluar kundër Izraelit, gjatë së cilit Irani lansoi qindra raketa dhe fluturake pa pilot drejt territorit izraelit, po vazhdon ta mbajë përqendrimin e udhëhecësve dhe opinionit botror. Sipas njoftimeve, mbrojtja ajrore izraelite së bashku me ndihmën e vendeve fqinj dhe aliatëve perëndimor arriti të rrezon 99% të raketave dhe fluturakeve të lansuara. Përderisa ato që arritën të depërtojmë, së tepërmi goditën pjesë të pavanuara në shkretirën e Negevit, duke mos shkaktuar dëme as viktima. Teherani zyrtar ka thënë se ky sulm ka qenë përgjigje kundër bombardimit të konsulatës iraniane në Damask me 1 prill të këtij viti, duke shtuar se një gjë e tillë është e barabartë me sulm brenda territorit të një shteti. Pavarësisht sulmit masiv të natës së kaluar, Irani ka qenë i kujdesshëm të bënë të ditur se nuk dëshiron për shkallëzim të mëtejmë, duke thënë se kjo valje sulmeve ajrore ishte përgjigja përfundimtare kundër sulmit në Damask dhe se Irani e konsideron këtë çështje të mbyllur. Megjithatë, krerët iranian shtuan se Izraeli do të pallafaqohet me një përgjigje shumë të ashpër në rast se vendoste kundër sulmoj. Por Tel Avivi zyrtar ka përsëritur se ky sulm nuk do të mbetet pa përgjigje, duke shtuar se Izraeli do të zgjedh vet kohën dhe mënyrën se si do ta bëjë një gjë të tillë. Ndërkohë, shumë udhëhecës botëror, përfshirë presidentin amerikan Joe Biden, kanë kërkuar përmbajtje nga Izraeli. Biden, gjatë një bisede telefonike me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu, paralajmëroi Netanyahun se Shtetet e Bashkuara nuk do të marrin pjesë në kurfar operacioni ofanziv kundër Iranit dhe i ka shtuar se sulmet iraniane kanë dështuar dhe se Netanyahu duhet ta shoh këtë si fitore. Paralajmërimet të ngjashme kanë ardhur edhe nga udhëhecit evropian, si edhe nga ata të lindjes së mesme, ndërsa raportet të ndryshme mediale thonë se diplomatët po kërkojnë që Izraeli të përgjigjet në mënyrë jo kinetike, ndoshta përmes sulmeve kibernetike apo në mënyra tjera të cilat nuk do të nxisin për shkallëzim të mëtej mushtarak. Besim edhe me tutje në këtë temë për të diskutuar rreth zhvillimeve rreth konfliktit Izrael-Iran, kemi tëftuar në studio njohësin e çështjeve të sigurisë zotin Fatmir Çollaku. Zoti Çollaku, mirë se erdha në studio në Radio Televizionin e Kosovës. Mirëmbrëma, mirë se gjetur. Na thuaj çka do të thotë për ju sulmi drejt për drejt Iranit ndaj Izraelit? Sulmi drejt për drejt Iranit ndaj Izraelit është një përgjigje, gjithsesi kundër përgjigje për të gjitha ato aktivitete të Izraelit e pasojë të cilave ishin interesat iraniane. Është interesant ky rast për faktin se ka më shumë se 4 dekada dikun që nuk ka pas përballje, nuk ka pas konfrontim mes Izraelit dhe Iranit, sado që në mënyrë indirekte kanë pas dhe zhvilluar një luftë të llojit vet. Ky rast i Hudës e masë 300 raketave dhe droneve në territorin dhe hapësirën izraelite, tregon një haptutje në kuptimin e sulmit të Iranit ndaj Izraelit, domethënë tjetër kundër përgjigjeja suksesshme dhe mbas të dhënave që i tashmë janë publike në tërë opinionin botëror se diku rreth 90% janë rrëzu ose neutralizu ato raketa dhe ata dron, tregon një epërsi shumë të madhe teknologjike mbrojtëse të Izraelit, natyrisht në këtë mbrojtje ose në këtë përballje ishin edhe aliatët, SBA-ja, Britania e Madhe dhe Franca, dhe ky ishte një mesazh për Iranin se Izraeli nuk është vetëm, sado që ajo është ditë dhe çmoti, por megjithatë bashkangjitja e Britanisë së Madhe dhe Francës në kuptimin edhe teknik, edhe ushtarak, edhe të zotuar që do të rrinë në krah të Izraelit, është një mesazh i fuqishëm për lindjen e mesme për Iranin, i cili është superfuqi regjionale në atë pjesë. Dhe në tjetër kemi edhe një testim të armatimit modern ose pajisjeve për
mbrojtje kundërajrore nga raketat edhe nga dronët, që shënon një sukses të prodhuesve, sukses të atyre që posedojnë këtë teknologji, sepse çdo luftë dhe çdo konfrontim ka dhe anën tjetër të testimit të armatimit dhe pajisjeve. A mendoni që Izraeli do të përmbahet apo do të kundërpërgjigjet ndaj këtij sulmi të Iranit? Realisht Izraeli do të përgjigjej, por është trusni e madhe dhe rekomandim mbështam lutje, po një presion i llojit vet nga Amerika, fillimisht që edhe deklarimi i publik i Bidenit se nuk do të jetë në krah të Izraelit nëse kundërpërgjigjet, sepse në këtë situatë procese supozojmë i përgjigjet ushtarakisht, përgjigjet me raketa apo në forma tjera Izraeli Iranit, atëherë përshkallëzimi dhe degenerimi i situatës në një luftë më thellë, më gjerë regjionale me rrezik edhe të intensifikimit të saj më tutje do të ishte i madh. Prandaj këtu kemi një zotim të SBA se nuk do të jetë në krah të Iranit. Për faktin se SBA nuk ka në fokus lindjen e mesme këtë vit. SBA në fokus e ka Evropën, përkatësisht përfundimin e epilogun e ngjarjeve në Ukrainë dhe përgatitjen për sfidën e radhës që do të jetë vitin e ardhshëm në Taiwan. Po mirë, nëse zgjerohet konflikti në Evropë, besoj se nuk është edhe në mendova se në përfundimin e konfliktit, përkatësisht epilogun përfundimtar në zgjidhje të kontestit ose luftës së paprovokuar të Rusisë që ka, domethënë sulmi i Rusisë në Ukrainë, ajo do duhet përfundoj këtë vit ose vitin e ardhshëm, në mënyrë që më pastaj objektiva strategjike të SBA-s të jenë në radhë. Lindja e mesme nuk është tani në radhë si objektiv strategjik SBA-s. Dhe kjo është arsyeja kryesore që Izraeli edhe lutet, por edhe qortohet njëkohësisht që të mos provokojë dhe mos provojë ti kundërpërgjigjet ushtarakisht Iranit. Profesor, falenderoj. I lutem me sfet juve. Policia e Kosovës ka njoftuar se gjatë një operacioni antidrog në Prishtinë janë arrestuar 3 persona, të cilëve janë gjetur dhe sekuestruar drog, armë, para, telefona dhe dëshmi tjera relevante për organet e drejtësisë. Në njoftim theksohet se hetuesit policor të drejtorisë për hetimin e trafikimit me narkotik gjatë punës hetimore operative në terren kanë pranuar informata të besueshme se në rrugën Pehmi-Agani në Prishtinë personat të dyshuar janë duke u marrë me shit blerje të substancave narkotike dhe llojeve të ndryshme dhe shitjen po e bëjnë kryesisht në nivelin e shpërndarjes lokale shtigjeve të ndryshme. Një zjarr ka shpërthyer në një fabrik në fshatin Kërpimeh të Podujeves. Përveç dëmeve materiale, policia njofton se nuk raportohet për të lënduar. Në vendin e ngjarjes kanë shkuar edhe zjarrpikësit, ndërsa policia në bashkërendim me prokurorinë e shtetit i ka nisur hetimet. Në cilësinë e kryetarit televizijës Vetëvendosje, Albin Kurti mori pjesë në këshillin e përgjithshëm të partisë së tij. Aty foli për punët që ka kryer qeveria që udhëheq prej 3 vitesh. Komentoi vendimin për bartjen e pronave për manastirin e Deçanit dhe kritikoi prokurorinë që edhe pas 30 javësh nga sulmi terrorist në Banjs të Zveçanit nuk kanë ngritur akt akuzë kundër Milan Radojçiçit. Duke përmendur të arriturat përgjatë mandatit të tij qeverisës, kryeministri Albin Kurti, një herë është edhe kryetari i lëvizjes Vetëvendosje, tha se vendimin që ka marrë Kosova për t'u antarësuar në Këshillin e Evropës ka qenë shumë i vështirë. Pas 2 ditëve, pra pas nesër, në 16 prill, do ta kemi votimin më të rëndësishëm deri më sot për këtë proces. Me çrast asambleja parlamentare pritet ta miratojë opinionin e zonjës Bakojanis, i cili rekomandon antarësimin e plot Kosovës pa asnjë parakusht shtesë dhe pa fusnotë. Betejën e radhës të fundit për këtë proces do ta kemi deri në mesin e muajit maj, kur mbahet ministeriali i Këshillit të Evropës, i cili duhet të ftojë Kosovën që të bëhet antarja e 47 organizatës më të madhe dhe më të vjetër të kontinentit tonë. Kurti kritikoi prokurorin i cili edhe pas 30 javësh prej kur Milan Radojçiç mori pjesë në sulmin terrorist në Banjsk, ku mbeti i vrar rreshteri Afrim Bunjaku, nuk ka ngritur akt akuzë për të. Edhe java e tretë, po të ishte pa akt akuzë, do të duhej të problematizohej se lërë më java e 30 në të cilën hymë sot.
A i i bëri këto komente në mbledhjen e këshillit të përgjithshëm të lëvizjes vetëvendosje, nga kuftoi bashkadhetarët në diaspor që të përgjigjen pozitivisht zgjedhjeve të nën qërshorit të bashkimit evropian. Mbledhja e këshillit të përgjithshëm të lëvizjes vetëvendosje është zhvilluar pa praninë e medjeve. Kryeministri Albin Kurti mori pjesë virtualisht në konferencën e leadershipit të Oxfordit, e cila po zhvillohet në Dubai. Ai foli për sfidat në nivel global, duke përmendur energjinë dhe ndryshimet klimatike, derisa theksoi edhe të arriturat e qeverisë. Mes tjerash, kryeministri theksoi rritjen e punësimit, dyfishimin e investimeve të huaja direkte, por edhe shtesat për fëmijë e sistemin dual. Në përfundim, Kurti tha se ngjarjet e tre viteve të fundit, brenda dhe jashtë vendit, na kujtojnë se barazia, të drejtat e njeriut dhe demokracia nuk mund të merren si të mirëqena. Plasim në vazhdim për një problem që e kanë banorët e fshatit Shqipitull të Obiliqit. Ata po ankohen se Keku nuk ua ka kompensuar objektet nga të cilat duhet të largohen për shkak se nga aty do të nxirret thengjill për prodhim të rrymës. Ata kanë edhe ankesat e tjera për të cilat presin zgjidhje. Jashtë shtëpive nuk kanë ajër të pastër, e brenda nuk gjenë qetësi nga zhurma e ekskavatorëve të Kekut. Zhurma është aq e madhe, që natën është e pamundur me fletë. Ka zhurmë shumë madhe, ka plënë shumë madhe. Është absolut, është jetë është e padrushme këto. Po na i bujmë thirje, që me naftu dikush, me bisedu me neve, me na i ngu hollet e tuena, me di që pëdojnë na. Na kim shumë arsye për me protestu, për shkak se jeta këtu është e padurushme dhe nuk ka mundësi me jetu këtu mu. Përveç kësaj, banorët që kanë mbetur ende pa u zhvendosur nga fshati Shqipitull e Obiliqit, janë në hall edhe me pronat. Ata pretendojnë se, ndryshe nga pronat, Keko nuk ua ka kompensuar edhe objektet. Nga kjo zonë do të nxirret thengjill për prodhim të rrymës. Përveç kësaj, shqetësim tjetër kanë edhe rrugën që i lidh me komunën e Obiliqit, për të cilën ankohen se pritet të mbyllet. Kresat ju kemi drejtu kryeministit, ministrit, departamentet e shpërndësimit, gjithë ku njemi anku, nuk e la morë asë një përgjigje deri sot. Një banor tjetër thotë se nuk po i lejohet të ndërtoj shtëpi në pronën e ti në këtë zonë. Mneve s'na kalo me maru shpi që të unë i kumë posë dy, një që aty, një që të e kumë lepe i vlo, dy shpia i kumë posë i kumë prish, edhe pare kumë pagu për që i kumë hek po halal i kuftë. Mneve s'na kalo me maru shpia, se kanë thonë është zonë me interes. RTK ka dërguar në KEK pyetje për këto shqetësime të banorëve të Shqipitullës, por nuk ka marrë përgjigje. Pas shumë vitësh të ndërprerjes zgjerimit të rrugës Prishtin-Pej, javën ardhshme fillojnë punimet në segmentin Kiev-Dolc. Ceremonia zyrtare, ku pritet të marrë pjesë edhe kryeministri Kurti, do të zhvillohet të mërkurën mervesh RTK. Rruga është planifikuar të zgjerohet në 4 lote, ndërsa punët do të kryhen në lotin 2, 3 dhe 4, ndërsa loti 1 është në rivlerësim. Rruga e kontraktuar me gjatësi prej 12.8 km, kap vlerën prej 21 milion eurosh. Një rrugë tjetër që nuk po përfundon tashe 5 vjetë është ajo Dolc-Gjakov. Punimet që nisën 5 vjetë më parë kanë ngecur për shkak të problemeve me shpronësim të cilin qeveria ende nuk e ka kryer. Me gjitha të, kanë darë mbi 10 milion euro për ta përfunduar këtë projekt që po zgjat me vite. Kur kanë kaluar edhe 5 vjetë nga nisja zgjerimit të rrugës magistrale Dolc-Gjakov, nuk dihet se kur do të përfundojnë. Banorët shprehen të zhgënjur me dinamikën e punimeve në këtë segment rrugor. Mos përfundimi i rrugës ndikon edhe në ngjesin e zhvillimit ekonomik të kësaj zone. Si qytetar i këtij vendi, jam me të vërtetë i prekur, si unë personalisht, po edhe nga gjithë qytetarët e banorët e këtij vendi që janë dëgjoj fjalë jo të mirë për këtë rrugë, për shkak se kjo rrugë është aksi kryesor që neve na lidh për zhvillim, për jetë, për çdo gjë. Ka vite ka që është nisë dhe nuk po përfëndojnë në mënyrën ashtu si që oprit. Neve nga ka penguar në zhvillim ekonomik.
Përveç vonesave të mëdha, banorët po ankohen edhe për cilësinë e ato pjesë ku është punuar. Që kjo rrugë që shkon për Prishtinë, më shkurt e sapi, me thana rrugë lihet, edhe lihet edhe me rrafsh po drinës. E kjo rrugë Perukovine. Është që më e dob, nuk ka që shmëkon veç e kanë punu shkelle shko rrugë e sapi, po të thëmë vërtetën. Edhe e bo gropa, edhe ma shkurt e sapi e ke pa shkëm shka për të kalzu, e ke pa vetë. Zyrtarët e komunës thonë se mos përfundimi këtij projekti po i kushton komunës së Gjakovës dhe zonave përreth. Me të drejtë qytetarët e komunës Gjakovës janë të irrituar me këtë segment rrugës. Sigurisht që do të na vërtetësojnë edhe në komunikimin me pjesën tjetër të Kosovës, po ashtu dhe ekonomia e kësaj trebe sigurisht që do ta ndinë edhe në vite të tjera pasuese për shkak që jemi të fol për një projekt që është nisur që nga viti 2018. Ministria e Infrastrukturës vazhdimisht është arsyetuar se ky projekt ka filluar të ndërtohet pa projekt dhe pa eliminuar me kohë problemet me pronën, ndërsa për vitin 2024 për rrugën Gjakov Dolc qeveria ka ndarë 19 milion euro. E Komuna e Prishtinës ka për të ditur se nesër do të filloj puna për realizimin e projektit për lidhjen e urës së madhe me rrugën që dërgon deri te rrethi i lagjes Arbëria. Kështu ka njoftuar nënkryetari i komunës Alban Zogaj. Sipas tij, kjo lidhje e re do të mundësoj qarkullim alternativ për veturat. Ndrojmë temë, bletaria mund të jetë pasion, por mund të bëhet edhe profesion. Ajo më aq më tepër kur çmimi i mjaltit është ngritur dhe të ardhurat nuk janë të pakta. Kronika në vazhdim sjell më shumë detaje. Për kushtimin për bletari tashmë ka shndruar në pasion. Nga vetëm 4 koshere me bletë, me të cilat e filloi këtë përfitimtari, tani më bletarja Drita Rexha nga Dobrushi i Gjakovës ka mbi 100 të tilla. Ajo është e bindur se kultivimin e bletëve mund ta bëj çdo grua. Që 9 vite kena fillu punën me bletë, na ka thonë Medika Gjakova 4 bletë, edhe e mortë që të ku jëmë sa dhe kom dashtë punën me bletë, e kom përqipi, një punë përqipi, edhe kom pas sukses. Shumë është edhe një punë që mundet çdo gru mi bo, çdo femën mundet mi bo, vetëm dën dije edhe mi dashtë. Kështu që një herë puna është mirë, lula kanë bëllë, pra në verë është ma hershme. Edhe Nikol Frokaj, krahas punëve tjera bujësore, merret me bletari. A i ka rrët 90 koshere për të cilat për kujdeset çdo ditë. Edhe babgjysh jam orë me tu. Për nështë e 100 vjetë, a 150. Blet e dorë punën më të modhen, kur të lullon bagremi, i dorë këta ronë materi, katë, që atër kur nesh me lullu bagremi. Atër, që ata u këfira, u merët me olti, janë hazër për bjeshkë. E se në që ata Roma, qesin me oltin e bjeshkë. Me konë si qenja, si modë, qatë pak, ja u sheharen fort. Bletarët kanë premtime se do të përkrahen edhe nga komune e Gjakovës. Ne si komunë, ne vazhdimësi kemë përkrah bletarët dhe do të vazhdojmë i përkrah, po edhe këtë vit do të i përkrahen me kushere bletarë që t'ja vletësojmë sa do pak punën edhe mundin e tyre. Ky vit përshije që është një vit i favorshëm për bletët, pasi pranvera është me në favorin e bletarëve. Përveç kësaj, bletarët e Kosovës ndër vite janë duke u mbështetur me subvencione edhe nga Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural. Shtatë kandidatë për president e Macedonisë së Veriut vazhdojnë fushatën e tyre elektorale në për të gjitha qytetet e vendit, kurse dy kandidatët shqiptar, Arben Taravari dhe Bujar Osmani, po i shpalosin programet e tyre për president në qytetet me shumicë shqiptare. Kandidati për president të Macedonisë së Veriut nga koalicioni Vlen, Arben Taravari, prezentoi programin para qytetarëve të Kumanovës. Macedonia e Veriut do të bëhet së shpejti një vend i integruar në rajon dhe në Europë. Macedonia e Veriut do të jetë prodhuese dhe eksportuese e sigurisë. Macedonia e Veriut do të jetë shteti së drejtës. Ne jemi gati për ta reformuar drejtësinë e për ta bërë vettingun.
e kandidati tjetër që vjen nga fronti evropian Bujar Osmani, ka vazhduar fushatën në Ohor, Presp dhe Manastir. Unë sot i dash në një porosi kundër kandidatës time Gordana Siljanovska. Bili ja përkujtova në ligjin kodin penal, i cili thot se në shtetet multietnike të kërkoni 61 deputet për t'i përjashtuar shqiptarët, për t'i përjashtuar turqin, bosnjakët, romët nga vendimarja, nuk është asgjë më pak si sa shovinizëm i plotë. Fushata po zhvillohet e qetë dhe deri më tani nuk janë shënuar incidente. Zgjedhje presidenciale në Maqedoninë e Veriut mbahen më 24 prill, kurse balotazhi i tyre zhvillohet më 8 maj, bashkë me zgjedhje parlamentare. Para mbylljes edhe një njoftim mortor, ka vdekur aktorja njohur e skenës artistike të Kosovës, Shirin Morina. Presidentja Vjosa Osmani ka ngushtuar familjen, miqt dhe komunitetin kulturor për ngjarjen, në fakt, na falni, për ndarjen e aktores. Teatri dhe kinematografia, siç tha Osmani, humbën një aktore të shquar e të dashur për publikun. Kaq për këtë edicion qendror, ju faleminderit për vëmendje dhe miru pafshim.